Shqipëria është e alineuar, do më thënë e rreshtuar, me Bashkimin Evropian, me NATO-n, dhe afërmend që ndjek me të njëjtën optik, natyrisht duke futur diferencialin e Kosovës, që është e banuar më shumë të nga shqiptarë, dhe në qoftë se ka zhvillime të tjera, në të cilat Serbia zyrtare, do presidenti Vučić demonstron distancim nga ato veprimet e Banjskës, si qoftë distancim të tipit, unë nuk mund të ndaloja, ishin segmente, etj. Atëherë unë nuk shoh arsye sepse kjo do të afektoj, kjo do të prek atë bashkëpunimin rajonal. Pavarësisht dramaticitetit të asaj që ndodhi, zhvillimet të tilla në vendet tona ka patur edhe fatkeqësisht edhe mund të ketë në të ardhmen.